Shkollat e Gjakovës janë të ndara sa I përket pajisjes së nxënësve me uniforma. Disa shkolla nuk kanë marrë vendim për pajisjen e tyre me uniforma, e ka të tilla që pavarësisht vendimit të këshillit drejtues të shkollës nuk po e zbatojnë atë. Një rast I tillë është shkolla fillore Zekria Regja, këshilli drejtues I së cilës ka marrë vendim pozitiv për pajisjen me uniforma, mirë po I njëjti nuk po zbatohet. Sipas drejtorit të shkollës Pleurat Rudi, për shkak të kundërshtimeve të prindërve dhe një numri të lartë të nxënësve në skemën sociale e kanë kaluar në heshtje këtë vendim. Këshilli drejtues I shkollës Zekria Regja në shtator të vitit 2023 ka nxjerrë një vendim për uniformat, për bartjen e uniformave në shkollën Zekria Regja. Po ne duke pa edhe rrethin I cili na rrethon edhe gjendjen ekonomike të këtij rrethi të shkollës sonë, kemi qitë në mbledhje me prind dhe kemi diskutuar si fakt vendimin të cilin e kemi nxjerrë në këshillin drejtues. E kemi pa që disponimi prindëve ka qenë shumë jo I mirë, për të vetëm në arsye se sipas tyre kanë thonë që janë uniformat kushtojnë shtrejt, pastaj kanë thonë disa prej tyre kanë thonë që edhe këto uniforma nuk I bartin fëmijët tonë. Më shumë të jemi ndalë të ajo që gjendja sociale ekonomike sa I përket rrethit të shkollës Zekria Regja është pak jo favorshme dhe për atë arsye ne për momentin e vendimin e këshillit drejtues të shkollës Zekria Regja kemi lënë në heshtje. Ndërkaq, shkolla Ylmorina dhe Mazlum Këpuska nuk e kanë marrë një vendim të tillë në këshillin drejtues. Arsyetimet e drejtoreve Berat Bejtullau dhe Arbner Pozhegu janë keqpërdorimi dhe pamundësia disa prindërve për të blerë uniforma. Në shkollën Ylmorina, nxënësit nuk janë të pajisur me uniforma. E kemi diskutuar në gusht të vitit 2023 para se filloi viti shkollor në lidhje me rregullt me këshillin drejtues dhe këshilli drejtues unanimisht ka vendosur që nxënësit mos pajisen me uniforma. Për shkak të implikime financiare, për çështje organizative dhe teknike e tjera. Por duhet të theksuar se edhe pse nuk ka uniforma, nxënësit e respektojnë kodin e veshjes, vishën sipas normave dhe nuk kemi probleme. Nxënësit tanë, dikur përpara kanë pas uniforma, momentalisht nuk kanë uniforma. Arsyeja është sepse janë keqpërdorur uniformat për shkak se mungesa e tyre ka qenë penalizuar për mosfutjen në orë pësimit, e tjera, tjera. Neve edhe kemi diskutu me kolegë ose edhe me organet tjera, po momentalisht nuk kemi një forma, me gjitha të neve me një farform ose me një farform tjetër, gjitha ato që dalin prej dokumenteve ndryshme respektohen, kodi e tiki veshjes respektohet, edhe nxënësit I respektojnë gjitha normat që janë të veshjes edhe vinë duke zbatuar ato norma. Edhe shkolla e Mendoraku, si dhe disa shkolla tjera, nuk I kanë nxënësit e pajisur me uniforma për të njëjtat arsye. Në anën tjetër, shkollat Mustafa Bakia, Femea Agani, pastaj Gjimnazi Hajdar Dushi dhe shkolla teknike Nexhme Denixha tashmë kanë përfunduar procesin e pajisjes së nxënësve me uniforma. Udhëheqësit e këtyre shkollave kanë konfirmuar për televizionin syri se rastet sociale nuk kanë qenë pengese këtij procesi, pasi që furnizuesi I ka liruar nga pagesa. Uniformat shkollore shërbejnë për zhdukjen e pabarazisë sociale të nxënësve dhe sigurinë në shkolla.